Është e vërtetë, në bazë të Eurostatit, është e dhëna e fundit e 2022-shit, jemi vendi i katërt në Europë me rritin më të ulët të popullsisë. Pra, jemi një vend që po plakemi shumë shpejt, dhe neve para 8 vitesh, 8-9 vitesh, kishim një në 8 prej nesh që ishte në moshën mbi 65 vjeç. Tani, sa po mbaroi viti 2022 që lam pas brun, jemi një në 5 shqiptarë të Shqipërisë. Kështu që realisht mosha e tretë është në nivelin gati 30%, domethënë ka shkuar tek 28%, me një rritje të fortë 4% brenda vetëm 2-3 viteve të fundit. Kështu që edhe rritet numri i moshës së tretë do ta ketë më të vështirë qeveria atëherë për të bërë edhe rritjen e kjo është e pensioneve. Vërtet, domethënë është një sfidë e fortë, sepse kemi folur edhe herë të tjera, skema e pensioneve tek ne që bazohet pothuajse pjesën më të madhe nga pensionet shtetërore, pra nga detyrimi Kalim te shtetëror, grafika po tjetër. është një skemë shumë deficitare, kështu që kudo gjenden paratë shtesë, por